Rinoplastika, ose ndryshe operacioni i hundës, është një procedurë kirurgjikale që synon të korrigjojë formën dhe funksionin e hundës, duke sjellë përmirësime estetike dhe funksionale. Kjo procedurë përfshin gjithashtu modifikimin e kockave dhe kërceve për të harmonizuar pamjen e hundës me fytyrën. Rinoplastika gjithashtu është një zgjedhje mirë për problemet funksionale, siç është devijimi i septumit nazal apo mishi i huaj, duke përmirësuar kështu edhe frymëmarrjen. Megjithatë, rinoplastika mund të ketë edhe pasoja dhe rreziqet e saj si infeksionet, hemoragjia, ëntjet apo problemet me shërimin. Kjo është arsye pse është shumë e rëndësishme të zgjidhësh një kirurg dhe një klinik të kualifikuar me standardet më të larta të sigurisë, garancisë dhe profesionalitetit, dhe gjithashtu të ndjekësh me përpikmëri udhëzimet para dhe pas operacionit. Mosha e pacientit luan një rol të rëndësishëm në rezultatet e rinoplastikës. Operacioni mund të kryhet pas moshës 16 vjeç për femrat dhe pas adoleshencës për meshkujt, kur hunda ka përfunduar me zhvillimin e saj. Operacioni i hundës zakonisht gjatë 1 deri në 3 orë, dhe pas operacionit është rëndësishme të ndiqen udhëzimet për një shërim të suksesshëm, duke përfshirë përdorimin e rregullt të fashave, lavazhet nazale, mbajtjen e dilatatorëve, fjetën mjas të kudhëtimi, mbajtjen e kokës lart, mbrojtje nga dielli, shmangen e peshave, aktivitetit fizik e të tjerë. Rezultati final i rinoplastikës vjet re brenda 6 deri në 10 muaj pas operacionit. Në K-Day Hospital, çdo pacient ka një paketë të personalizuar shërimi, duke i ofruar kështu kujdesi maksimal para dhe pas ndërhyrjes. Secili prej tyre në përfundim të operacionit pajiset me një dosje personale, ku brenda saj, ndër të tjera, do të gjendet edhe fatura fiskale dhe garancia gjatë gjithë jetës. Si asnjë klinik tjetër në vend të Europë, K-Day jep mundësinë çdo pacienti që në rast të komplikimeve të mundshme të kryejë një ndërhyrje të dytë korrigjuese, pa asnjë kosto ekstra. Me një staf të specializuar dhe një ekip prej 30 kirurgësh, 28 prej të cilëve janë italian, Kate merr prej çdo vit mijëra pacientë shqiptare të huaj, duke bërë kështu realitet ëndrat e gjithë secilit.